Dëgjoni çka thot pejgamberi alayhi salatu wassalam. Yu'ta bil kafiri bihet kafiri ditën e kıyametit. Çka ndodh me ta? Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam. Wa yughmasu fi an-nar khamsa. Edhe veç e shtin zjarr një herë dhe hekin prap. Vetëm e shtin një herë në xhenem dhe hekin prap. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam. Thumma yuqalu laha hal ra'aita khayran qat. I thon këtina, në kalzo pa kur je kanë dhe njëherë që je knasti. Kur ke pa mirë ti? A ke pa në e herë mirë? A je shëti dhe njëherë ti me aeroplan, me tren, me raket? A ke angërti nga ushimet më të mira? Ke pas vajzat më të mira? Ke pas komoditetet më të mira? Kalzo në pak për qëto? Kalzo në pak për qëto? I thot për nga mberi alai sëra dhe selam, thot feja kulu la wallahi ja rabbi. Thot jo pasha Allahun o zoti jam kur kajrë s'kum pa. Çka ndodhi? Me një të hynë me dzarë i haron krejt. Që kjo atë njërë ki? A ti që ato aeroplanat së një shion kur? Ti veç në film i ke po. Po në a problem që ka thonë Omer ibn Abdulazizi, i kanë thonë kusho i mjerumi? I thonë Omer ibn Abdulazizi, kusho i mjerumi? Fillu njërzit me kalzu. A ti kalzu jo në për një të mjerum. Një mjerum që kini pa kur? Ta cili është aj? A i cili e hup akiretin e vetë për dunjan e huj. Ne i vatë në ndodhë kjo të ndëruar që më të li. Këshirë filma knaqë me atë. Në knaqëmi me atë filmit. U knaqë, aj në knaqëmi të kesh këto. Ani pëse ki e ka rrëthe për qarë kur gjohis nuk ka. A më dhëtë qire ki. A thu e marton me thot. Dhe të martu ki ama se di të shka dikush ati a përzije. E komenton ki si mu ka njeta vetë. Hasha vë kella, ku o menja, Allah i dashur, ku o menja, ajna të pona vetën ton, i komentojna epizoda, aju nuk o jetë ajo të heq, aju nuk o jetë ajo të heq, tha Omer ibn Azizi, që kjo i mjerë, e hu pa khiretin e vetë me dunjane atina, ja komenton artisit, thot a e pove, thot që për parti ka kish vesh, e kish vesh, thot një katë, thot shumë të mira, ani pse ki mërdhinjët s'ka kur gjo. E hup akiretin e vetë me dunjan e hujë.